Dash paralajmëron tërmet nga SPAK, ja si drejtësia e re do të sjellë ndryshime të forta në Shqipëri. Aleati ynë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës së fundmi kanë dhënë sinjalet e qarta se reforma në drejtësi nuk do të ndalet. Dash ka publikuar raportin për vitin 2022, ku përveç klimës e investimeve në Shqipëri, paralajmëron se SPAK me ndihmën e Amerikanëve pritet të godas me dorë të hekurt, pushtetarët e lartë të lidhur me krimin. Sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, thuhet se reforma gjyqësore e mbështetur nga SBA-BE është një nga zhvillimet më domethënëse në Shqipëri, që nga fundi I komunizmit dhe lista me arrestime do pasoja në vijim, pritet që do sjellë ndryshime të mëdha në Shqipëri. Në raportin e dash thuhet se SPAK nuk do të ndalet derisa të gjithë pushtetarët e lartë të korruptuar të përfundojnë pas hekurave. Sipas amerikanëve, pasi të zbatohet plotësisht ky skenar, Tirana pritet të pozicionohet si një destinacion më tërheqës për investitorët ndërkombëtar. Miratimi ndryshimeve kushtetuese në korrik 2016 për reformimin e sistemi gjyqësor ishte një hap I madh për para dhe reforma. Pasi të zbatohet plotësisht, pritet të pozicionoj vendin si një destinacion më tërheqës për investitorët ndërkombëtar. Reforma gjyqësore të mbështetura nga SBA dhe BE janë ndër zhvillimet më domethënse në Shqipëri që nga fundi komunizmit dhe gati 1/3 e kushtetutës u rishkrua si pjesë e përpjekjes, prokuroria e posaçme SPAK dhe byroja kombëtare e hetimit BKH. Pjesë e strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK e krijuar në kuadër të reformës në drejtësi, po bëjnë progres në hetim, ndjekjen penale dhe dënimin e personave të përfshirë në korrupsion dhe krim të organizuar, duke përfshirë zyrtarë të lartë aktual ose të kaluar dhe krerët e krimit.